Korrupsioni në të vërtetë është si kancer në shoqëri dhe për luftimin e tij nevojitet angazhimi çdo pjesëtari të shoqërisë. Kështu është shprehur ambasadori amerikan në Shkup James Bailey gjatë fjalimit të tij në shënimin e ditës ndërkombëtare kundër korrupsionit në debat të organizuar nga Komiteti i Helsinkut në Fakultetin Juridik. Bailey po ashtu ka porositur se nuk duhet të ndjeken vetëm funksionarët e qeverisë së kaluar dhe të injorohen ato të qeverisë aktuale. And every dollar or dinar that is diverted for personal enrichment is one. Dhe çdo dollar apo denar që është dhënë për pasurim personal është i njëjti që nuk duhet përdorur për ndihmuar edukimin, për të financuar spitale apo rrugë. Liderët politik duhet të mbajnë përgjegjësi publike për vete dhe për partitë e tyre për të thyer rrethin e korrupsionit. Kjo do të thotë po ashtu thyerjen e rrethit që të ndjeken vetëm zyrtarët e qeverisë së kaluar dhe të injorohen anëtarët e qeverisë aktuale. Kryeministri i vendit Zoran Zaev tha se korrupsioni që është kryer nga persona që punojnë në sektorin publik, nga persona të cilët duhet të jenë përfaqësuese mbrojtës dhe zbatues të drejtave të njeriut, është lloji më i rëndë i korrupsionit. Kundërshtoj fuqishëm fenomenin që shkakton krijimin ambientit në të cilin elita politike ndjeheshin të privilegjuar dhe mendonin se drejtësia dhe dënimi që del pas korrupsionit nuk do t'i kap edhe ato. Ajo që na duhet është aksion gjithë përfshirës për çrënjosjen e korrupsionit në të gjitha nivelet dhe në të gjitha institucionet publike. Po ashtu, nevojitet të reagohet qartë në praktikat korruptive dhe në biznesin privat, pasojat e të cilit kanë tendenca të përhapen në sferën publike. Edhe lideri Budej Saljameti tha se do të përkushtohet në luftën kundër korrupsionit. Jam zotuar, po edhe një herë edhe jam betuar që në fillim të veprimtarisë sime, që do të luftoj çdo dukuri të keqe për shoqërinë, për qytetarët, dhe këtë e kam dëshmuar edhe me vendim të organeve të më të larta të partisë, që të hapet hetim ndaj Bashkimit Demokratik për Integrim, që nga viti 2002 deri në vitin 2017. Hetim i vërtet që gjithçka të dalë në sipërfaqe për çdo funksionar, për veprimtarinë e tij, për punën e tij, sepse mendoj që vetëm kështu ne mund të vendosim punën e vërtetë në vend. Në kuadër të këtij eventi, kryeministri Zaev Ameti Arben Taravari si përfaqësuesi Ziadin Selës dhe Petre Shilegov si përfaqësuesi BNV-s kanë nënshkruar një deklarat me të cilën betohen se do të luftojnë korrupsionin në partitë e tyre dhe në qeveri.